lidhur me drejtuesit e vulës, ata gjithmonë do të përpiqen të gjejnë justifikime për dështimin e tyre, do të përpiqen gjithmonë të shpikin armiq, edhe do të përpiqen gjithmonë që humbin të paraqesin si fitore. Kjo është tërësisht në profilin e tyre. Jo, pavarësisht kësaj, fituesi dihet se është ai që është në pushtet. Po që të vinë nesër Ilir Meta në pushtet për te kostumit presidentit, çfarë duhet bëj? Tani Ilir Meta në radhë parë do t'i kontriboj fuqizimit të opozitës mas 24 korrikut, një opozite të vërtet, një opozite të fuqishme, një opozite patriotike dhe demokratike, dhe kjo, si që tha dhe Zoti Lorenz, do të sjellë edhe një qeverisë të tillë. Kur flisni për... Është thjesht më është aritmetik. Që të vinë në pushtet opozita, duhet marrë një vot më shumë se Edi Rama. Po. Gjithë rrethat. Nga ato që dalin nga ndërmurimi, jo ato që janë, jo ato që janë në kuti. Në radhë parë nuk duhet të shesi votat e saj. Kjo është e para. Se mendoj se opozita ka me tepric, ose ka patur me tepric vota më shumë se sa partia në pushtet. Ose e thënë me fjalë të tjera, më fal. Jo vetëm çka. Një opozit mund të vinë në pushtet edhe nëse ajo do të vinë. Por Lulzim Basha edhe kësaj radhe, një lloj si në 2017-ën, kur gaboi dhe presidenti i Republikës, nuk e kishte ndarë mendin në do të ishte kryeministri i shqiptarëve apo ministri Edi Ramës. Edhe në 2021-shin nuk e kishte ndarë mendin akoma. Megjithatë, zoti Meta, më duket sikur edhe ju si shumë lider të tjerë të opozitës e nënvlefsoni forcën e Partisë Socialiste, madje ju e njihni shumë mirë Partinë Socialiste. Jo, nuk e nënvlefsova. Dhe në një farë mënyrë humbja e zotit Bashën raport me zotin Rama nuk është ndonjë habi e madhe, ha. Se... Unë nuk e nënvlefsoj, përkundërzi, unë thjesht pra duhet edhe Berisha i parë detyroi shumë të luftonte që të mundte Partinë Socialiste. Fal, tani deri tani. Berisha është tjetër gjë, është nivel tjetër, i pëlqen si pëlqen Lencit, është nivel tjetër, është nivel i lartë, nuk... Da. Por, përsa i takon fuqisë zotit Rama që thoni ju, unë nuk jam nga ta që e nëmlerësoj, a i ka aftësi të jashtëzakonshme, a i nuk është si tjerë që flenë gjumë, a i edhe në gjumë gjithmonë do të mendoj të bëj një intrigë, të përçaj dikë, të korruptoj dikë, të jetë gjithmonë në aksion, edhe është në të drejtën e ti, në pëlqen apo jo, por është një fakt i qartë që ai nuk ka patur asnjëherë kundërshtar serioz përballë në vitet e fundit dhe ndeshja gjithmonë ka qenë trukuar si ato të moxhit në të kaluarën dhe rezultati ka qenë i ditur, i paracaktuar dhe prandaj i ka patur edhe atë arrogancë që ka patur se ka ditur që përballë ka patur gjithmonë një artist i cili dinte të fitonte nga humbja.